qenë mëngjesin 28 marsit I vitit 99. Pa kalu as një orë është në bushë obori me pjestartë një sitit special të Serbisë. Shkorpionat. E ko parë! Po duke desha ku I kisë sytë. Ne kom pas dy plumba në kamë, një në shpinë edhe 13 në dorën e majtë. Kërë përfundoj lufta, babe më nga mamë spital. Po në borën e spitalit I kishtë aku disa ushtarët natës. Në vitin 2003 në Bograd, ne kemi shku si dëshmitarët në rasin Bubijevse dhe Turiqe. Në vitin 1991, kam jetuar në qytetin, I cili ka qenë vendi ku në kam mundur të jam plëtsisht e lumë. Qytetin, ku ju I keni kaluar pjesën, më të bukur të jetës. Ju jeni nga Hoxha? Ju, unë një pritë që janë një që. O, të na është kodrë është mrekullia e Zotit vetë. Që është një budalaki që përdo me bo Miloševiqi. Përdo me ndo, sërt me njën, muslimat në në tjetër. Shumë uniforma. O, në shtri është e shqipuja të arkonit për Zotit vroftë. Zotit, o, shtri është. Ty e të me ndryshëm. Rovët. Shumë se. Nuk të shumë kjo që përbojnë që I kësteme. Ka në godit një shto pjesë trupit. Edhe... Diri sa më... Mu më punë. Qikaja, unë kom qakti me u shkollu, unë pa njeri drejt. Shpresoj që shpirti sa është I knashur.